Mirëmbrëma, edhe mirë se na ndiqni në këtë shërbes të ditës së mërkurë. Do të këndojmë disa këngë së bashku, fjalët për ju do të jenë këtu pas meje. Kënga e parë, kënga me numrin 15, Unë në portat e ti. Unë në portat e ti do të hy me lapërim, në opore. Këngën tjetër, kënga me numrin 81, atë lavdëroje që bën mrekulli. Pra kënga me numrin 81. Bye.
Nga tjetër, kënga me numër 23, O Burim Bekimi Eja. 23. Që ne vazhdojmë të kemi mundësinë të dëgjojmë fjalën tënde dhe të predikohet. Faleminderit që kemi mundësinë, Perëndi, të adhurojmë ty. Lutem Perëndi që të bekosh predikimin e fjalës tënde këtë mbrëmje. Mbushë pastorarin me frymën tënde, jepi fjalët e tua për të predikuar fjalën tënde. Lutem Perëndi që zemrat e cilëdo personi që do të jetë duke dëgjuar këtë mesazh të jenë të hapura për ta pranuar fjalën tënde. Lutem Perëndi që ne ta lejojmë fjalën tënde të veproj dhe të ndryshoj jetët tonë. Bekoj edhe njerë këtë takim, në emrin e Jezusit lutem, amen. Përshëndetje edhe njerë, çfarë bekimi që kemi të këndojmë këtu në salën e kishës tonë, ku mblidhemi, jam i sigur që shumë nga ju vazhdojnë të këndojnë në përshtëpi, në gjithë dhe këtu ka një efekt paksa ndryshe, dhe përsëri është bekim që me Pastor Andi kemi mundësi së bashku të këndojmë, është një dëshire madhe për qënë, së bashku këtu për të mbledhur, të bashkojmë zërin tonë, për t'i dhënë lavde Perëndis. Dhe si këngët që kënduam, çfarë gëzimi ka kur një Zotin. Dhe ndërsa situata vazhdon të mbetet e vështirë, vëmre ka kaq shumë probleme në botë me punën, shumë njerëz kanë humbur punët, shumë njerëz janë rikthyer, shumë njerëz nuk kanë marrë paratë nevojshme, shumë të tjerë nuk dinë a do të fillojnë punë, dhe kjo situatë ka shkaktuar shumë kaos, ka probleme me shkollat, sikurse u dha lajmi që nxënësit nuk do kthehen në shkolla për sigurinë e tyre, vetëm maturantët, ata që duhet japin provime të tilla, dhe përsëri ka një farë rrëmuje, megjithse institucionet po përpiqen të mbajnë gjërat në kontroll, sikurse edhe ne përpiqemi nga pak në jetën tonë sot. Ka gjithashtu një farë rrëmuje dhe mosnjohje çdo ndodh në të ardhmen me evenimentet kulturore, evenimentet fetare, kur do vi dita që ne të mblidhemi dhe të ruajmë ato masa që shteti ka vënë për të mirën e përbashkët dhe që duhen zbatuar në fakt,
Edhe kur të vijë dita që do kthehemi, mundohemi të ecim sipas rregullave që mundsojnë mirëmbajtjen e jetës tonë. Por gjithashtu janë sjell një çrregullim i madh edhe në evenimentet sportive, ndërsa disa nga ne ndjekin dhe sportin, ende kampionatet nuk dinë ç'do të bëhet me zhvillimin e lojrave, do mbyllen apo do të vazhdojnë. Dhe po dëgjoja edhe për lojrat olimpike në Tokyo, të cilat janë lojra që zhvillohen një herë në 4 vjet ku përfshihet i gjithë globi, pra është një eveniment ku çdo komb duhet të ketë një atlet paktën. Dhe ato me gjithë përgatitjet, me gjithë planet njerëzore, me gjithë dëshirën e madhe që e gjithë bota përfaqësohet në këto lojra, për momentin janë shtyrë, pra do bëheshin në vitin 2020, për momentin janë shtyrë në vitin 2021. Dhe ndërsa po mendoja për lojrat olimpike, kanë filluar për herë të parë në Greqinë e Lashtë, në dhe viti që flitet, i cili mund të jetë viti i fillimit të tyre, ka disa aludime, po ai vit që i vin më afër nga të dhëna që kanë është viti 776 para Krishtit. Imagjinoni sa herët zhvilloheshin këto lojra, të cilat grekët e lashtë, një pjesë të madhe të këtyre lojrave, i zhvillonin edhe si evente sportive, por edhe për të adhuruar perënditë e tyre të rreme mitologjike në fakt. Dhe një nga lojrat që kishin ata, sikur se ka mbetur dhe simboli i pishtarit, pra simboli i përçimit të flakës olimpike, nga një lojë tek tjetra, nga një brez tek tjetri, ishte një lojë e veçantë që quhej gara e pishtarit të ndezur. Si olimpiadat, që kanë shumë lojra pra, shumë disiplina sportive, ishte kjo garë kaq e veçantë, e cila quhej gara e pishtarit të ndezur. Ishte një garë stafet zakonisht, ku një lojtar ja pason dhe shokut të tij pishtarin, ai duhet vazhdon të stafetën, t'ja kalon të një tjetri, dhe kush fiton të garën? Sigurisht, ai që arrin të i pari, por, ai që arrin të i pari me pishtarin ndezur. Nëse ti arri e i pari në garë dhe pishtari ishte fikur rrugës nga pakujdesia, atëre ti nuk cilësoheshe bashkë me skuadrën tënde fitues. Dhe ishte një garë kaq e rëndësishme, kaq e bukur, pra ku nuk mjaftonte vetëm shpejtësia e kësaj gare, por edhe cilësia e mbajtjes së pishtarit, që flaka të mos shuhej. Dhe ne folëm pak të dielën për flakën e frymës së shenjtë, që ra mbi dishepujt, të cilët patën një shndrim rrënjësor në jetën e tyre. Ata po bënin garën e jetës tyre, por herë e bënin në fuqinë e Krishtit dhe të Perëndis, herë e bënin në fuqinë e mishit dhe pam rezultatin e tyre njerëzor. E lan Krishtin, e braktisën, u strukën dhe Jezusi i kritikoi në fakt. Dhe ndërsa po dëgjoja në gjithë rrëmujën tonë, thamë, në këtë nevojë për t'u rikthyer organizimit, jetës normale që e presin të gjithë, një gjë dëgjohet tani si refren, kemi përmendur dhe shprehje të tjera, por një gjë që është refreni sotshëm është së bashku do t'ja dalim. Dhe them drejtën, është shumë e rëndësishëm. Duhet goxha inkurajim që ne si njerëz mos dorëzohemi, mos të heqim dorë, por ajo që të vjen keq kur dëgjojmë fjalën e Perëndis dhe shohim, siç kemi parë në shumë mesazhe, sa e nevojshme është të kemi dorën e Perëndis në këtë situatë. Sa e nevojshme është të pendohemi kur i bëjmë jetën tona në fuqinë tonë njerëzore. Sa e nevojshme është kërkojmë bekimin e Perëndis për të larguar këtë smundje dhe për të kuptuar dhe njëherë kush është ai, planin që ka për ne. Dhe njerëzit vazhdojnë në media, vazhdojnë në portale të ndryshme, në këto grupet e klasave të mësimdhënies, që mund të kemi të gjithë fëmijët afër, dhe vazhdojnë shkruhet refreni inkurajimit, së bashku do t'ja dalim. Dhe harrojnë që Perëndia, që është sfondi i gjithë kësaj, Perëndia që mban gjithçka, e ka në dorë gjithçka, ai ka fuqinë dhe pushtetin ta ndalë këtë smundje ose ta lejojë. Ai ka fuqinë dhe pushtetin të bëjë çdo doj
Dhe ne, si njerëz, nuk kërkojmë planin dhe vullnetin e ti, por kudo dhe njerë dëgjon, së bashku do t'ja dalim. Dhe frika është se do jemi si ajo gara greke që folëm, ku do vrapojmë dhe do rendim në këtë jetë, do arrim dhe finishin, se mi qera fjalla, të gjithë do arrim një finish në fund, po pyetja do jetë, a do e kemi pishtarin e Perëndis, a do e kemi pishtarin e Krishtit, a do kemi pishtarin e frymës së shenjtë të ndezur. Sepse kur vi fundi i garës, që se cili mund të bëjë me i dëshirë të mirë, por nëse është vetëm së bashku do t'ja dalim, Biblia thotë, pa fuqinë e Perëndis, pa bekimet e ti, pa dorën e ti, fundi i garës do jetë humbje, sepse pishtari do t'jetë fikur. Sepse pishtari i frymës së shenjtë, siç do shojmë, nuk do jetë i ndezur. Dhe dobësia e njeriu të tregon këtë, kam disa vargje të shpejta këtu, ndërsa ne mendojmë si dhe bota ndonjëherë së bashku do t'ja dalim, thash, nuk e minimizojmë si shprehje shumë e rëndësishme për të inkurajuar, për të pasur vetë besim, për të ecur, por nëse harrojmë Perëndin, nëse Perëndia është jashtë fondit, nuk kemi bërë asgjë. Pishtari do t'jetë i fikur. Sepse Biblia thotë, tek Predikuesi 7:20, nuk ka në fakt asnjë njeri të drejtë mbi tokë që bën të mirë dhe të mos mëkatojë. Të gjithë njerëzit kanë dobësi shumë të madhe, që është mëkati. Edhe në atë inkurajimin tonë më të madhë, dhe në ato bamirësi tona njerëzore, pa Perëndin, që mund të kenë qëllimin e mirë, Biblia thotë, pra, nuk ka njeri të drejtë në tokë që mos mëkatojë. Dhe si pasoj, Romakëve 6:23, paga e mëkatit është vdekja. Sa do të përpiqemi në këtë garë lufte, në këtë garë të momentit që kemi me këtë virus, ndërsa përpiqen njerëzit dhe njerë thonë së bashku do t'ja dalim, Biblia thotë, asnjë njeri nuk është i përsosur. Dhe në dobësinë e tyre, dhe e përfundojnë garën, pa Perëndin, me pishtarin fikur. Por dhurata e Perëndis, kur Perëndia hyn në lojën jetën tonë, është jeta e përjetshme nëpërmjet Krishtit Jezus, Zotit tonë. Kjo është arsyeja pse kisha vazhdon. Kjo është arsyeja shpresoj pse ne adhurojmë Perëndin, se Perëndia na ka dhënë jetën e përjetshme. Dhe vetëm kaq, Efesianëve 5:8-9 thotë, sepse dikur ishit në errësirë. Dikur nuk kuptonim, dikur kërkonim jetën tonë, dikur kërkonim ne si besimtar lavdin tonë, dikur kërkonim si bota t'ja dalim vetë me punën, me shkollën, me smundjet, harrojmë që pishtari ishte i fikur, harrojmë që ja dalim në diçka dhe na rrezon, siç kemi parë në jetën tonë, në jetën e tjerëve rreth nesh, na rrezon diçka tjetër. Ja dalim me smundjen, na rrezon puna. Ja dalim me punën, na rrezon familja. Ja dalim me familjen, na rrezon një situatë tjetër, na rrezon vdekja. Njeriu është i dobët. Njeriu pa Perëndin nuk mund t'ja dali kur ta mbylli garën e jetës. Qëllimi i fundit është fundi i garës, si do arrish? Me pishtarin ndezur apo fikur? Dhe nëse ne themi do t'ja dalim së bashku pa Perëndin, pishtari do t'jetë fikur. Ndërsa vëmë ne jetën e Jezusit, do shohim tre momente, së pari pra do të shohim Jezusi dhe fryma e shenjtë. Kur Zoti dhe shpëtimtari ynë Jezus, imagjinoni, kishte nevojë për frymën e shenjtë, sepse erdhi në mish, sa më shumë kemi nevojë ne si njerëz mëkatar dhe të dobët. Biblia është e mrekullueshme, fjala e Perëndis thotë që Perëndia është një, por e shfaq veten e ti në tre mënyra. Ka nevojë Zoti të shfaqet në tre mënyra për veten e ti. Ka nevojë Zoti ta tregoj fuqinë e ti në tre mënyra. Por kur shohim Biblën, vëmë re që Perëndia edhe një herë e bën këtë që të ketë një qasje për ne, që të jetë i kuptueshëm për ne. Me qëra fjala ne kurrë nuk do ta arrijmë ta njohim plotësisht Perëndin në mishin tonë të dobët. Por është interesante kur në dhjetën e vjetër Perëndia ishte krijuesi, Ati i gjithçkaje, pra. Perëndia Ati. Ishte ai që kishte popullin e zgjedhur Izraelin,
dhe ishim bijtë e tij. Shohim gjithashtu kur erdhi Jezusi. Erdhi Perëndia në mish. Pse ky Perëndi duhet vinte në mish, kemi thënë? Që siguronte qengjin e përsosur të sakrificës. Dhe së treti, kur Jezusi u largua, që e pam javën e kaluar, Perëndia fryma e shenjtë brenda banon në ne. Sepse në mish sido banoi brenda nesh. E Perëndia është një që shfaq veten, Ati, Biri dhe fryma e shenjtë. Dhe e di që nuk është e lehtë shpeshherë për ne si njerëz ta kuptojmë, por është fryma e Perëndisë, thot Bibla, që na mëson, që na ndihmon të kuptojmë misteret dhe të vërtetat e Ungjillit. Dhe një shembull i mrekullueshëm që më pëlqen shumë dhe mendoj është shumë real edhe për Perëndin, megjithëse Perëndia është shumë më tepër se uji, por siç e dim, uji mbetet H2O në gjendjen e lëngut, në gjendjen e ngurt, ku ngrim bëhet aku, dhe në gjendjen e avullit, ose të gazit. E kështu Perëndia është një, Ati, Biri dhe fryma e shenjtë janë një. Por në marrëdhënien historike me njeriu, Perëndia si u desh ta shfaqi veten e tij në mënyrë që ne të kuptojmë atë. Në mënyrë që ne të kemi një marrëdhënie me të. Dhe, ndërsa po flasim për jetën e Jezusit dhe nevojën e tij, e qëra fjala, Jezusi që ishte Perëndia në mish. Biblia thot që në dhjatë në vjetër, qëfar? A i po përgatitej për të ardhur në garën e jetës toksore. A i po përgatitej për të ardhur në mish për qënë sakrifica jonë. Dhe këtë garë të jetës, Zotë i unë Jezus, krijuesi gjithë shkaje, a i që siguron shpëtimin ton nga vdekja, e bëri në fuqinë e frymës së shenjtë. Ai jo vetëm e bëri jetën fuqinë e frymës së shenjtë, por erdhi thot Bibla nga Ati i Tij për të bërë vullnetin e Atit, për të sakrifikuar trupin e Tij dhe tham gjithçka do ta bënte në fuqinë e frymës së shenjtë. Do shohim katër momente nga jeta e Jezusit, ndërsa flasim për Zotin ton Jezus. Së pari tek Luka 1:35 është momenti i ngjizjes së tij kur engjëlli i dha lajmin Maris. Ky Perëndi i gjithë pushtetshëm, Ati i përjetshëm kemi thënë, princi i paqes kemi parë këto kohë. Që të vinte në tokë, do të kufizonte çfarë? Veten e tij, thot Bibla. Do vinte në trup njeriu. Pse? Për zbatuar vullnetin e Atit qiellor ky trup, që në fund në garën e jetës ta çonte me pishtarin ndezur, duke dhënë jetën për ne dhe duke u ringjallur. Dhe që ta mbante garën e jetës me pishtarin ndezur, ai kishte nevojë, di për çfarë? Për atë që po flasim, për frymën e shenjtë. Pra, shpresoj ta kujtojmë edhe një herë nga diela, kush e pa mesazhin, për zjarrin e frymës së shenjtë. Dhe tek Luka kapitulli 1 vargu 35, vini recitot, dhe engjëlli duke u përgjigjur i tha: "Fryma e shenjtë do të vi mbi ty," i tha Maris, "dhe pushteti i më të lartit do të mbuloj me hijen e vetë. Prandaj shenjti që do të lindë prej teje do të quhet Biri i Perëndisë." Që në lindje, pa lindur fakt, në ngjizje, Biblia thot që Jezusi u ngjiz nga fuqia e frymës së shenjtë. Krishti, pse? Sepse do vinte në një trup njeriu, plotësisht njerëzor. Kush është dallimi? Do ngjiste fryma e shenjtë pa mëkat e Perëndisë. Kush është dallimi tjetër? Nga që do vinte nga fryma, do ishte një trup i përsosur dhe i denj, kemi thënë, kur folëm për Eksodin, si ai i qengjit të patëmet. Dhe për ta bërë këtë, për të bërë punën e Perëndisë siç duhet, për të siguruar një shpëtim real tonin, jo një shpëtim që thoshte nesër mos, se nuk isha i përsosur, trupi im kishte të meta, po për të bërë punën siç duhet, kishte nevojë që fryma e shenjtë të ishte në të. Dhe jo vetëm kaq në ngjizje dhe në lindje, por Bibla thotë Gjoni 3:16, falni tek Mateu, se nga trova Mateu 3:16, kur Jezusi u pakëzua, që tregon dhe kjo pamja këtu një shembull, thuhet: "Dhe Jezusi sapo u pakëzua, doli nga uji dhe ja qiejt u hapën, dhe ai pa frymën e Perëndisë, të zbresë si një pëllumb
e të vi mbi të. Dhe ja një zë prej qielli që tha, ky është birimi dashur në të cilin gjeta pëlqim. Biblia na thot prap që Jezusi jo vetëm u ngjiz nga fryma e shenjtë, po çfarë? Jezusi u mbush me frymën e shenjtë për të bërë shërbimin e tij. Kur Jezusi u pagzua, ishte momenti kur ai nisi të bëjë shërbesën e tij publike e hapur që kemi folur me turmat, me shërimet, me mësimet e predikimet e tij. Imagjinoni rëndësinë e madhe të pagzimit. Shpëtimi vjen nga gjaku dhe sakrifica e Krishtit, nga hiri dhe nga mëshira e Perëndisë. Por pagzimi, thot Biblia, tregon atë që Krishti bëri për ne. Dhe ne kur pagzohemi, jemi të gatshëm për t'i shërbyer Perëndisë. Dhe fryma e Perëndisë do na drejtojë që këtë gartham të jetës si besimtar mos ta bëjmë pas zjarrin e frymës, mos ta bëjmë në mish. Kur Krishti kishte nevojë dhe simbolika këtu që lexuam është zbriti si një pëllum, nuk duket shumë mirë nga pamja që kemi nga kushtet dhe teknologjia jonë, në gjithë dhe lavdi Zotit dhe njerë që e kemi, por si një pëllum zbriti mbi të. Sepse Jezusi jo vetëm duhet linte në mish dhe kishte nevojë për fuqinë e frymës, por do të shërbente me trupin e tij njerëzor dhe kishte nevojë për fuqinë e Perëndisë. Kishte nevojë për flakën e pishtarit. Tek veprat e apostujve 10:38 dhe Mateu 4:1, për të mos u vonuar, të ecim pak. Fletë se si Jezusi u vajos për të bërë këto vepra të mira në frymën e Perëndisë. Pra në momentin e pagzimit, veprat thon pastaj gjithë shërbesa e Krishtit u bë në fuqinë e frymës së shenjtë. Sepse trupi i tij ishte 100% tham njerëzor, lodhi, vuante, kishte mundime, ndjente dhembje, kishte nevojë për pushim, por ishte i pamëkat, sepse fryma e Perëndisë që kishte mbushur atë i jepte përsosmërinë, i jepte fuqinë për të bërë veprat që Jezusi bëri. Madje edhe tundimi, thotë tek Mateu kapitulli 4 vargu 1, fryma drejtoi në shkretir ku tunduesi e tundoi, dhe Jezusi ja doli duke përmendur sigurisht fjalën e Perëndisë, por edhe fuqinë e frymës së shenjtë. Në të pikë lexova diçka para ca ditësh, u thoshte, nuk mjafton vetëm të dish për frymën e shenjtë. Ne mund të lexojmë gjithë Biblën, farisejtë dinin mirë Biblën. Mund ta studiosh frymën e shenjtë, mund ta japësh mësim shumë mirë. Pyetja është, a e ke brenda teje frymën e shenjtë? Atë frymë për cilën po lexon? A e ke pishtarin e ndezur për t'i shërbyer Perëndisë, siç e kishte Krishti dhe ja doli dhe në tundim? Dhe e kundërta e këtij shembulli që thash është, ne mund të jemi gjithkohon në kërkim frymës së shenjtë, aman o Perëndina bekon ambush, por nga ana tjetër, nëse jemi bosh në fjalën e Perëndisë, dhe kjo mbetet e pavlerë. Fryma e shenjtë dhe fjala e Perëndisë shkojnë bashkë. Fryma e drejtoi Krishtin në tundim dhe në fuqinë e frymës dhe në njohurinë e fjalës Jezusi tha është shkruar, Jezusi nuk mëkatoi kur u tundua. Pra gjithçka që Jezusi bëri në fuqinë e tij e kishte nga fryma e shenjtë e Perëndisë. Tek momenti i fundit, pasi u kryzua u varros për ne, për të larë mëkatet tona, gjithë të që bëri e bëri për ne, çfarë thuhet? Ai u ringjall me fuqinë e frymës së shenjtë. Tek 1 Petri 3:18 thuhet, u vra në mish. Dgjoj, trupi i Krishtit erdhi për të sakrifikuar, i përsosur ama, dhe fryma e ruajti dhe i dha mundësinë që t'ia dilte deri në fund. Ndërkohë që në trupin e tij Krishti mos harrojmë gjithkohon lutet dhe thoshte Ati im u bëft vullneti yt. Pse tham? Sepse e kufizoi veten. Dhe fryma e ringjalli në jetë. Një varg tek Romakëve 8:11 në lidhje me ringjalljen e Jezusit dhe fuqinë e frymës, vini re shtuhet, por në qovë se fryma e ati që ringjalli Krishtin prej së vdekur ish banon në ju, a i që ringjalli Krishtin prej së vdekur ish do t'ju jap jetë edhe trupave tuaj, trupit tim, vdekatar në falni, me anë të frymës e ti që banon në ju. Pra, fryma e ati që ringjalli Krishtin. Gjithçka që bëri Krishti, e bëri për lavdinë e atit,
në planin dhe vullnetin e ti, por e bëri në fuqin e frymës shenjë. Dhe kështu ai mund të ishte, Zoti Unë Jezus, sakrifica e përsosur dhe e vlefshme për mëkatin tonë. Kështu jeta e Krishtit nuk ishte një jetë që u bë një garë ku Jezus je përfundoi në kryq, por ishte një garë që në fund në frymën e shenjtë. Çfarë tham? Në frymën e shenjtë i dha mundësinë ta përfundoi garën me pishtarin ndezur. U siguroi ringjalljen e tij, thuhet, dhe ringjalljen e trupave tan. Çfarë mrekullie ta përfundosh garën në frymën e Perëndisë. Jo ne do t'ja dalim së bashku, por Krishti tha, do t'ja dalim së bashku me Perëndin. Së dyti, kjo ishte jeta e Krishtit, shkurtimisht pra, në ndikimin e frymës së shenjtë të Zotit. Së dyti, ndërsa pam javën e kaluar, çfarë? Nga veprat e apostullëve 1:8, ku Jezusi i tha dishepujve, ju do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vi mbi ju. Ishte një kohë kalimi, një kohë tranzitore, tham, që Jezusi do të largohej sepse u ngjit në qiell dhe pam se si erdhi fryma e shenjtë me gjuhë zjarri dhe i frymëzoi secilin prej tyre. Shpresoj që sikisht mos harrojmë edhe një herë që jetojmë në epokën e hirit. Jetojmë në epokën, thot Bibla, e frymës së shenjtë. Krishti kur iku, çfarë tha? Unë e bëra sakrificën, unë do jem gjithmonë me ju nëpërmjet frymës së shenjtë. Edhe nëse dikush ka Krishtin, ne sapo lexuam tek Romakëve kapitulli 8. Vini re sa rëndësishme, ta lexojmë edhe një herë, Romakëve 8:11. Por në qoftë se fryma i atij që ringjalli Krishtin prej së vdekurish banon në ju, fryma që ringjalli Krishtin, vetëm nëse ajo banon në ju, ai që ringjalli Krishtin prej së vdekurish do t'ju jap jetë dhe juve dhe trupave tuaj vdekatar me anë të frymës së tij që banon në ju. Marrëdhënia jo me frymën e shenjtë është shumë e rëndësishme. Kudo flitet në përkisha që nga studimet, nga përvoja, njerëzit e minimizojnë fuqinë e frymës së shenjtë. Njerëzit përmendin shpesh fjalën Perëndi, pastaj lavdi Zotit shtën dhe fjalën Zoti Ynë Jezus që vdiq për mëkatet tona, pastaj me zorë shtën dhe fjalën fryma e shenjtë, o fryme Zotit më mbush, o fryme Perëndis më beko. Vargu 11, shikoni sa rëndësishëm. Ashtu ai që ringjalli Krishtin në atë frymë dhe ju ringjall dhe trupat tuaj vdekatar me anë të frymës së tij që banon në ju. Jo vetëm jeta e Krishtit kishte nevojë për frymën e shenjtë, jeta e tij toksore, pa shikoni sa rëndësishme është gara e jetës që ne po bëjmë. Tham të gjithë jemi në një garë. Sa rëndësishme është ta mbyllësi ajo gara së shenjtë. Nuk mund themi besojmë Perëndi dhe nuk njohë Zotin Jezus, si pas fjales Perëndis. Nuk mund themi Krishti është Zotë dhe shpëtimtari ynë dhe nuk kemi marë frymën e shenjtë. Sepse Biblia thotë që fryma e shenjtë na ringjall. Si kurse Jezus i tha Nikodemit, çfarë i tha? Tek Gjoni 3:6-7, duhet ta mbani mend. Çka lindur nga mishi është mish. Beteja frymërore, beteja jonë njerëzore është në mish. Ne duam të arrijmë shumë gjëra, por çka lindur nga fryma është frymë. Prandaj tha mos u mrekullo që thash duhet të lindni përsëri. E fjala të lindësh përsëri është të ringjallesh në frymë. Ndërsa bota dhe ne dikur bënim garën e jetës me pishtar fikur, të humbur në fund, ku nuk e fiton garën, Biblia thotë, kur ne rilindim, kur ne pranojmë atë që Jezusi tha Nikodemit, Perëndia e deshi aq botën, sa dha birin e tij, që kushdo që beson në të, mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Ai që beson në Krishtin, si pas fjalëve që i tha prap Nikodemit, ringjallet me anë të frymës së shenjtë. Dhe fjala është, duhet të rilindësh. Është një fjalë që është e mrekullueshme. Sa kombe e kanë përdorur këtë fjalë, nuk e di a e dini nga historia, në Europë, në Shqipëri, rilindasit, është një fjalë madhështore. Është një fjalë që të thotë të rimarësh jetën e humbur, të rimarësh jetën që nuk e ke, ose që ta kanë vjedhur, dhe të kesh një jetë të re. E këtë, për të bërë një gartë jetës,
Në Perëndin, Bibla thot, duhet kemi ndezur pishtarin e frymës së shenjtë. Tham fillim fare jemi të dobët, nuk doja dalim dot vet, gjithmonë do na mposh diçka, pam Krishtin, kreun e besimit ton që gjithçka që bëri bëri në fuqinë e frymës, e bëshojmë që kjo frymë, fryma e shenjtë e Perëndisë. Fryma që bëri atë dallimin e madh në jetën e dishepujve. Pra që tham, nga të humbur dhe të hutuar, nga të friksuar, nga vetëm spektatorët e Krishtit, ndihmës rëndon të her pas here, arritën dhe bën gjithë ato gjëra që bëri Zoti Jezus, sepse patën zjarrin e frymës, patën mbrapa të ndezur pishtarin në garën e jetës, dhe t'ja dilnin deri në fund me të. Dhe në këtë garë, sikur se e mbani mend, dishepujt si e përfunduan? E përfunduan me pishtarin ndezur. Aq sigurt ishin ata në besimin dhe inkurajimin e kauzës të tyre, që ishte kauza e Krishtit, thamë, u bë kauza e zemrës tyre. Aq frymëzim morën këta njerëz që folën me gjithë dobësitë e tyre. Në zjarrin e frymës, arritën ta mbyllin garën e jetës, jo si frikacak, jo si tradhtar, jo si besimpakt, megjithëse nuk ishin të përsosur, por e mbyllën të paktën atë finishin e fundit të martirizuar, por çfarë? Me pishtarin ndezur. Dhe ndërsa shohim nevojën që kemi për pishtarin e frymës shenjtë që jep jetën të përjetshme, do të kalojmë tek gara e jetës në frymën e shenjtë. Pra pam edhe një herë topsin ton si njerëz, mbyllja e garës ton pa Perëndinë është me pishtar fikur, pam Krishtin që arriti ta mbylli garën për ne, për shpëtimin ton me pishtarin e frymës ndezur, pam nevojën që kemi ne ta kemi këtë frymë dhe zjarrin e ndezur në këtë garë të jetës, në fund e shohim si t'ia dalim deri në fund për ta mbajtur. Dhe Pali na jep disa vargje që lidhen me garën e jetës. Pali jetonte në kohën kur olimpiadat në Greqi ishin në majat e tyre. Dhe Pali mendohet që ka qenë disa herë në këto olimpiada. Dhe është interesant se si në Bibël, disa vargje që apostulli Pali përdor, vin pikërisht si simbolika të këtyre garave. Dhe Pali po na nxit ne tani në gjithë sfond që pam. Dhe po na thot si po e vrapojmë të garë të jetës. Këtë stafet që është për jetën tonë, fakt, vini resa rëndësishme. Por nuk është vetëm për jetën time. Është edhe ku e kaloj këtë pishtar. Jeta e krishterë nuk është një jetë e izoluar, është një jetë për bekuar dhe për dimuar të tjerët. Jeta e krishterë nuk është hajtë sa u fikë pishtari im, pa i pishtari im i fikur sa të tjerë fikë për rreth në familje, në shoqëri. Andaj Pali në frymën e shenjtë Perëndisë, në frymëzimin e saj, në nxit dhe ne që t'ja dalim në këtë jetë, në këtë garë, për nderin, për lavdin e Perëndisë. Le të shohim disa vargje që flasin për këtë, ku Pali thotë, te 1 Korintasve 16, 19 dhe 20, së pari thotë çfarë, a nuk e dini se trupi juaj, si besimtarë që thamë, nëse ke pranuar Krishtin, është tempulli i frymës së shenjtë, që është në ju, të cilën e keni nga Perëndia dhe se nuk i përkitni vetvetes, sepse u blet me një çmim, për lëvdoni Perëndin pra, me trupin tuaj dhe në frymën tuaj që i përkasim Perëndis. Të drejtën është një kohë shumë e keqe, ku ne nuk mblidhemi dot, është një kohë frike, por me kujdes e them këtë, është një kohë e mirë, është një kohë për të mësuar, është një kohë për të kërkuar Perëndin, është një kohë, di çfarë? Jo për të kërkuar Perëndin aty larg. Është një kohë për të kërkuar zemrën tonë, thotë fjala e Perëndis. Është një kohë për të dalluar zemrën tonë. Është një kohë për të bërë pyetjen. Ndërsa po bëjmë të garën e jetës si kish, si besimtar. Lëre godinën, nuk u mblodhëm sot, nuk u mblodhëm këtë kohë. Çfarë? A është flaka e frymës së shenjtë në tempullin kryesor, që nuk është godina këtu, po Biblia thotë që është trupi ytë dhe trupi im. A nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju?
Është një kohë e mirë në një moment që jemi të ndarë për të reflektuar. Kur është fryma e Zotit me mua? Kur e ndjej? Vetëm kur më lidhem në kish, vetëm kur më thonë të tjerët. Sa e nevojshme është që secili nga ne, siç pam jam në kaluar, të ketë kauzën e Krishtit, kauzën e zemrës së tij. Që secili nga ne të ketë frymëzimin e frymës shenjtë. Sa e nevojshme është që secili nga ne të çojë trupin e tij si tempullin, si godinën e kishës, që fillon tek ai, vazhdon tek familja, tek kisha, tek të afërmit, tek lagja, tek qyteti e kudo. Dhe Pali thot, a e pranuat Krishtin, dhe unë dikur e ndesha në errësirë, dhe unë dikur bëja një garë jetë për të fituar diçka pa zjarrin e frymës, po ku njoha Krishtin, fryma i jep jetë, rilinda për sëri, si i tha Nikodemit, në frymë, jo në mishë. Dhe u ble me një çmim, sepse Jezusi pagoi për trupin tonë, për frymën tonë. Ai pagoi me trupin dhe frymën e tij kur e dha. Dhe prandaj, kur Jezusi u largua, çfarë i tha dhe njerë dishepujve, a që bërja dallimin e madh, atë ndryshimin e madh jetës të tyre. Mirë thamë, ishte kauza e Krishtit, ajo që bëri Jezusi. Kush e bëri një dallim tjetër të madh? Ardhja e frymës së shenjtë. Ajo i pajisi, i fuqizoi që ata të predikonin, unë gjithin me guxim, deri në martirizim, thamë. Dhe atëhere, çfarë? Atëhere, mund t'a bëjmë garën, jo në fuqin tonë njërzore, jo të gjithë do t'ja dalim së bashku, jo unë do t'ja dalë, por të gjithë si besimtarë do t'ja dalim në Krishtin, në fuqin, në frymës shenjtë. Unë si besimtarë do t'ja dalë, sepse trupi im është tempulli i frymës shenjtë. Gara jetës time, nuk ka humbur që tani, sikur se disa nga ne mund të jetë fikur pishtari dhe po vrapojmë kohë, thot Biblia. Po vrapojmë drejt një qëllimi në fund, drejt një stafete që do fitojmë diçka, diçfarë? Diçka të kohët në fund. Nuk do vlej për përjetësinë. Vetëm kur të kemi pishtarin e frymës ndezur, kur trupa tanë të jenë tempulli i frymës shenjtë. Dhe aty një çështje komplet tjetër pastaj, sa mbushemi me frymë, sa zbrazemi. Rëcika ta kemi një ndezur pishtarin e frymës, pastaj le ta rrisim flakën, dal nga dal. Do njerë na vjen si ku na ullet flaka. E Biblia thot, duhet t'ja dalim me Krishtin. Duhet t'ja dalim në fuqin e frymës së shenjtë. Dhe pishtari i frymës së shenjtë, sikur se kemi, është shumë i rëndësishëm për të mbyllur këtë garë dhe për të fituar. Vini re çdo pali në fund, katër momente të shohim, nga tre momente falni, të tjera për garën e jetës, dhe njëherë kur pali merrte frymëzim dhe nga këto garat e olimpiadave greke. Dhe sikur se Jezus i përdorte si shëmbëtyra, si shembuj, për të mësuar garën e jetës që po bëjmë. Tek 1 Korintasve 9, 24 dhe 25, thuhet, a nuk e dini se ata që vrapojnë në stadium, vini re, 1 Korintasve 9, 24 dhe 25, a nuk e dini se ata që vrapojnë në stadium, vërtet vrapojnë të gjithë, por vetëm një e merë çmimin. Në këtë jetë vërtet vrapojnë gjithë. Në një garë vrapojnë disa garues, ama njëri fiton. Dhe çfarë po na thot fjala e Perëndis? Në këtë jetë gjithë vrapojnë, por nuk do fitojnë të gjithë. Do fitojnë një, shumë pak pra. Do fitojnë shumë pak. Do fitojnë ata që kanë arritur dallojnë se jeta duhet ndërtuar mbi gjakun e Krishtit në fuqinë e frymës së shenjtë. Sepse këtë siguroi Ati ynë qiellor për ne. Dhe jo vetëm kaq, por thot, vraponi në mënyrë që ta merrni çmimin pra. Ndërsa jemi në këtë garë në stadium, thot, vraponi me pishtarin ndezur që ta fitoni çmimin në fund. Dhe kushdo që merr pjesë në garë, përmban veten e gjitha. Vini re sa rëndësishme. Ata pra për të marrë një kuror që prishet, kurse ne për një kuror që nuk prishet. Dhe çfarë tregon kjo? Përmenda pak më parë. Të gjithë vrapojmë në këtë garë, të gjithë do arrijmë në fund, të gjithë do arrijmë në fund. Të gjithë do marrin ku diun një dhurat vogël, ndonjëherë kur marrin pjesë në garë, edhe humsi të gjithë marrin një shifër parash, marrin një dhurat, ama do jenë kurora që prishen. Në Greqinë e lashtë, çmimi ishte një kuror në kokë. Janë kurora që kalben, që i mbani ruën
Ato një ditë kalben, prishen, thot Bibla. Kurse ne, kur vrapojmë në fuqinë e frymës shenjtë, me pishtarin e ndezur, jo të fikur, atëherë ne fitojmë në fund një kuror që nuk prishet. Si po ecim ne në garën e jetës? Perëndia po na thret dhe po na bën pyetje. Si po ecim në këtë garë jetë? Prandaj thashë është një kohë e mirë për të reflektuar. Si po ecim si besimtar në këtë vrap? Jo të shohim tjetrin kish, jo të paragjykojmë të gjykojmë tjerët. Në zemrën tënde, thot Biblia, në zemrën time, a e kam zjarin e frymës ndezur? Sepse kur dishepujt jam në kaluar patën zjarin e frymës ndezur, ata bën veprat më dha për Perëndin. Ata bekuan njerës për Perëndin. Ata ndanë ungjillin për Perëndin. Ata shëruan njerës për Perëndin. Ata nuk patën frikë për Perëndin. Ata u martirizuan të gjithë për Perëndin. Pse? Fuqia e tyre e pam dobësinë e tyre në përpara. Por është fuqia e frymës së shenjtë. Pishtari i frymës së shenjtë duhet mbajtur ndezur. Nuk është e vështirë. Biblia thotë, është e vështirë sigurisht në luftën që kemi si njerëz në mëkatin tonë, por nuk është e vështirë t'ia kërkosh Zotit. Biblia thotë ata që ja kërkojnë frymën natit, ai do t'ia jap, si do t'ia mbajë atyre. Kur thotë kur ju si njerëz mëkatar ja plotësoni dhuratat fëmijëve tuaj, ati nuk do ja ndaloj frymën atyre që ja kërkojnë atij. Po duhet dorëzojmë pak nga vetja, nga dëshira tona, nga qëllimet tona si njerëz t'ia dalim së bashku, të arrim diçka së bashku, në fund, të marrim një kuror që prishet, sepse s'do kemi fituar. Si thosht edhe njërë gara, fiton ai që arrin me pishtarin ndezur, jo ai që i arrin i pari, pra ai që i arrin i pari me pishtarin ndezur. Edhe dy vargje tjera për garën, për të na nxitur nga fjala e Perëndis, si po e bëjmë garën tonë të jetës. Reflektojmë të kohë paksa të izoluar, si jemi në marrëdhënie me Perëndin në këtë garë. Jo me të tjerët që shohim, jo brenda kishës çfarë bëhet, në jetën time personale në radhë parë. Dhe tek Hebrejve 12:1 thuhet, prandaj edhe ne, duke qenë të rrethuar nga një re kaq e madhe dëshmitarësh, duke hedhur tej çdo barr dhe mëkatin që na qarkon kaq lehtë, le të rendim me durim në garën e jetës që është përpara nesh. Dhe njerë të jepë si tek një Korintasve, 9:24-25, tu të Hebrejve 12:1 jepi dhenë e një stadiumi me dëshmitar, me spektator që po ndjekin, një re e madhe, thot Pali, dhe kur vrapojmë, thot, si sportisti duhet eqim barrat që na pengojnë, gjërat e jetës, thot Biblia, Jezus i thot ato shqetsimet e jetës tek Mateu, qëfar do amë, qëfar do pimë, po qa do veshim, po ku do kemi shpinë, dhe qojmë jetën në gjithë të garë, gjithë kohën të jarim këto, për di çfarë? Kur s'ke frymën e shenjtë, thotë, që jep jetë në Krishtin, dhe humbësh garën. Do arrish dhe ti si gjithë tjerët finishin, mund të arrish dhe i pari, po e ke fikur flakën e pishtarit. E ke fikur flakën e frymës. Prandaj thotë, ishi këto gjëra që të pengojnë njerë, ishi, thotë Biblia, që të rendim me durim në garën që është para nesh. Që në fund fitojmë, e çfarë tha Jezusi? Kur kërkojmë mbretërinë e Perëndis, kur fryma e shenjtë na prin dhe na drejton këtë garë, edhe këto gjëra do të na shtohen në fund. Ushqimi, veshja, nevojat tona, sa më shumë bekimet frymërore dhe qiellore në jetën e përjetshme në parajsë. Vargu i fundit tek 2 Timoteu 4:7-8 në garën e jetës, Pali thot Timoteut, duke inkurajuar, luftën e mirë luftova, e pam pak tek betejë frymërore. E përfundova vrapimin, çfarë tham? Të gjithë e përfundojnë vrapimin, diku arrin një finish, e ruajta besimin, e mbajta pishtarin ndezur, besimin në frymën e shenjtë, në fuqinë e saj, në atë që në është jetë ndryshuese në fakt. Fakt Biblia thotë brenda banuese, kush ka Krishtin merr frymën e shenjtë. Ajo do na japi besim, ajo do na mësojë. Ajo do na japi frymëzim, si kurse e kemi parë dhe pamë dhe jetën e Krishtit. Pastaj, thot vargu, më pret kurora e drejtësisë. Kuror që nuk prishet, kuror e përjetshme. Prandaj në mbyllje, shpresoj që fjala e Zotit na ketë folur. Shpresoj sinqerisht që fjala e Zotit na ketë mësuar diçka.
Shpresoj që në këtë kohë dhe njerë, mos merremi shumë me tjerët, çfarë bën tjetri. Të merremi njerë me veten tonë. Biblia na thret të ndryshojmë veten. Të heqim njerë traumë që mund të kemi në syrin tonë për para se të heqim lëmishte në syrin e tjetrit. Dhe di që dhe shumë për nesh përpiqen të ndihmojnë njerëzit. Po prapë, se cili nga ne, nga i që ndihet më i madhi dhe nga i që ndihet më i vogli, kemi nevojë të reflektojmë, thot Biblia, në jetën tonë. Kemi nevojë të shohim, a kemi me zemër kauzën e Krishtit? Kemi nevojë të shohim, apo i bëjmë gjërat fuqinë tonë si njerëz, do t'ja dalim së bashku, apo në fuqinë e frymës së shenjtë? Si është jeta juaj sot? Si është jeta ime sot? Reflekto, ndërsa ti dhe unë jemi paksa të izoluar. Reflekto ti me Perëndin. A e ke vërtet? Kjo është prova. Ke vërtet ndezur pishtarin e frymës së shenjtë që jep lavdi Perëndis, që jep dëshmi për Krishtin, që jep jetë trupave tan vdekatar, thoshte Romakëve. Jetë përjetshme na jep ringjalljen. Dhe nëse nuk e ke këtë zjarr, atëherë çfarë po themi? Që po vrapojmë në këtë jetë, po e bëjmë garën si gjithë të tjerët, arrim dhe finishin thamë, e mbarova vrapimin, dhe çfarë? Pishtari ishte fikur. Olimpiada greke, rregulla thoshin, pishtari i fikur humbe. Ndërsa pishtari i ndezur, kur do që ta mbarosh të pali me durim, më mi shko pak vonë, ama shko me pishtarin ndezur. Janë vargjet mrekullueshme, shpresoj sinqerisht, ndërsa dhe njerë jemi të izoluar, nuk mlidhemi dot, ku ka komo të mirë? Jo se kërkojmë ne, e dim që Biblia thotë mlidhemi të gjithë bashku, mos të heqim dorë. Dhe në fakt, duhet presim dhe të lutemi me guxim dhe me dëshirë të madhe që të mlidhemi. Po ku ka kohë më të mirë se sa të reflektosh pak me veten? Se sa të shohësh tempullin tënd të frymës shenjtë? Dhe pyetja e madhe është, a e ke frymën e shenjtë? Ti dhe unë. A ke pranuar vërtet Krishtin? Se Biblia thotë, kush ka Krishtin, patjetër ka brenda frymën e shenjtë. Nëse nuk ke frymën e shenjtë që të nxit në diçka të perëndishme, diçka frymërore, kush është pyetja? A e ka marrë vërtet Krishtin? Base jo, base e ka marrë, po e ka mshuar frymën e shenjtë. Dhe gjithë dallimi do bëj, si do shkojmë në fund, në garë. Shpresoj që të rritemi nga ky mesazh, të inkurajohemi, të reflektojmë me veten, dhe të kërkojmë Perëndisë të na frymëzojë, të na mbushë me flakën e frymës së shenjtë, që të bëjmë gjëra të mëdha, jo për vete, jo për të dukur, por për nderin dhe lavdinë e Perëndisë, dhe për bekuar ata që janë të humbur, familje tona në shoqëri të që janë pa Krishtin. Lutem. Falenderoj Perëndi për bekimet e shumta që na jep. Falenderoj o Zot për fjalën tënde, kaq të qartë o Perëndi. Perëndia ynë, ati ynë o Zot, që ke siguruar gjithçka për ne. Ti na krijove. Biri o Perëndi. Perëndia në mish, që ti e sakrifikove për ne. Fryma e shenjtë o Perëndi. Ajo që erdhi për të banuar brenda nesh, për të na dhënë zjarrin, për të bërë jetën e krishterë, o Perëndi. Sepse shohim qartë në këtë botë, po të jemi realist me veten dhe të ndershëm, sa e vështirë është të ecësh në fuqinë e frymës së shenjtë. Sa e vështirë është të bësh gjërat në fuqinë e frymës së shenjtë. Shumica e njerëzve dhe ne besimtarët her pas here, duam t'ia dalim vetë, të gjithë së bashku, i bëjmë gjërat vetë pas zjarrin e frymës. Prandaj Perëndi, lutem për kishën tonë, o Zot, për secilin nga ne. Nëse vërtet themi se e kemi pranuar Krishtin, të reflektojmë, o Zot, a kemi frymën e shenjtë? Mos e kemi fikur fare. Mos kemi asnjë lloj zjarri frymëror. Dhe na kanë mundur ato barrat e jetës, mëkati, ndoshta disa prej nesh po vrapojnë të gartë jetës, aq shpejt, me aq zell. Dhe çfarë në fund? Me pishtarin e fikur. Dhe që në fund thamë, ti na thua në fakt, në fund do marrin kurorë që prishet. Janë të humbur, gara nuk fitohet o Zot me pishtarin e fikur. Pra ne të lutëm, ata prej besimtarve të kishës tonë, që mund të jetë fikur pishtari, o Perëndi, disave nga ne. Në nxit, në bëjmë të reflektojmë nga ky mesazh, o Perëndi.
Na mbush me frymën tënde, o Zot. Na mëson nga fjala jote, o Zot. Na jep dëshira frymërore, o Perëndi, për ta dhuruar ty, për të bekuar ty, për të qenë dëshmi e Krishtit në fuqinë e frymës kudo që jemi, o Perëndi, kudo që punojmë, e shërbejmë. Dhe ndihmo ata që janë pa Krishtin, kuptojnë se nuk janë të rilindur dhe që vazhdojnë ta bëjnë të gartë jetës me një pishtar të fikur, të humbur. Beko, o Perëndi, kishën tonë, beko situatën dhe njërë, na ndihmo që të inkurajohemi duke thënë, po, së bashku do ja dalim, o Perëndi, së bashku me ty, në fuqinë tënde. Falenderoj që na ke hapur sytë e verbuar nga mëkati, sytë e verbuar nga padia, dhe na ke bërë të shohim, o Zot, të vërtetat e Uringjillit. Nuk është merita jonë, është hiri dhe mëshira jote, o Zot. Prandaj na ndihmo ta japim ty nderin dhe lavdin, në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, ishte shumë bekim fakt të ndanim fjalën e Perëndis, sa është e mërkurë sot, shpresoj që të kujtojmë njëri tjetrin, për te të fola pak të shojmë zemrën tonë, të shojmë frymën brënda nesh, por kjo s'do thotë se do eqim dorë nga njëri tjetrin, kjo s'do thotë se duhet eqim dorë nga dëshira për të mbledhur, kjo s'do thotë se duhet eqim dorë nga lutjet, sepse gjitha këto janë mëkat në fakt, nëse ne nuk i bëjmë. Prandaj që ndrojmë lutje për njëri tjetrin, për ata që janë më nevojë, edhe një herë mos harrojmë të jemi bekim për dikë, duke ruajtur ato masa, kujdes, tregojmë mençuri, por mos bëhemi në këtë kohë shumë egoist, mendojmë vetëm për veten, por ti lutemi frymës Perëndis, çfarë është diçka që mund të bëjmë mirë? Telefonat, një mesazh, një ndihmë dikujt, një dhënie, dhe mbi gjitha ta japim në emër të Krishtit. Kështu që Zoti e bekoft kishën tonë, ndërsa vazhdojmë të shërbejmë atij, mbylleni jetën së bashku me mua me pishtarin dhe Zotin. Vetëm atëherë fiton. Lavdi Zotit. Zoti ju bekoft. Amen.